أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم Falëndërimet dhe lavdrimet tona i takojnë vetëm Allahu Gjeleshanuhu, kurse salavatet qofshin mbi vullën e pejgamberisë të dërguarit fundit, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dëgjues të nderuar, ju të cilët po e gostitni këtë mysafir të rrallë, por me shumë vlerë të Zoti, një mysafir i cili vjen me shumë begati dhe mirësi të panumërta, përgëzime për arritjen jetësore dhe arritjen e agjerimit të këtij muaji mysafir, muaj Ramazanit. Ne të gjithë jemi të vetëdijshëm për obligueshmërinë e këtij adhurimi madhor të Zotit, i cili është prej shtyllave kryesore të fesë. Por vallë, a kemi kërkuar ndonjëherë për fshehtësinë e tij dhe sekretin e mistershëm i cili ngërthehet brenda këtij muaji madhor? Përshkrim më të mirë se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk mund të bëj askush tjetër, siç thënë në hadithin që transmeton Abu Hurajra radhiyallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë: Kush nuk i braktis rrenën dhe fjalët e këqija, por vazhdon edhe gjatë Ramazanit, Allahu nuk ka nevojë për ta lënë ai ngrënjen dhe pijen. Këtë hadith e shënon Imam Buhariu. Pra, esenca e agjërimit nuk qen ka zbrazja e barkut nga ushqimi dhe pija, por një motiv shumë më i lartë, një shkallë mbi nivelin e thjesht njerëzor dhe tokësor. Është ajo që çdo i devotshëm synon që të arrijë me adhurimet e tij të përditshme. Ajo është kënaqësia e Zotit dhe avërsia me të. Kjo mund të arrihet përmes pastrimit të shpirtit gjatë agjërimit, sepse edhe Zoti na tregon në Kur'an se esenca e ardhjes së këtij muaji madhor është mu pastrimi i shpirtit të besimtarit dhe arritja e devotshmërisë. Thot Zoti në Kur'an, në ajetin 183 të surës Bekara, Bismillahirrahmanirrahim: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. O ju që besuat, agjërimi është bërë obligim, sikurse që ishte obligim edhe i atyre që ishin para jush, kështu që të bëheni të devotshëm. Pra, këtu le të jetë fokusi i agjëruesve, atyre të cilët synojnë të arrijnë shpërblimet e shumta dhe esencën e agjërimit. Lejoni agjërimin të deportojë në ju dhe të bëjë ndryshimin të cilin Zoti e kërkon dhe të na bëjë më të devotshëm. Për të arritur këtë sa më mirë dhe sa më shpejt, duhet shpallur një luftë pa kompromis ndaj veseve negative të cilat janë bërë për ditëshmëri dhe rutinë e zakonshme në jetën tonë. Kështu që pa larguar këto bariera nga rruga, nuk mund të vijë në atë zemër devotshmëria. Njerëzit shpesh të hutuar pas materializmit dhe dëshirës për arritjen e knasive të kësaj bote, e largojnë nga pika e ditës diskutimin mbi agjerimin dhe preferojnë të vazhdojnë në neglijencën e vetë duke mos agjeruar, duke u arsyetuar se jeta kërkon e gjërat të tjera. Por valë, jeta njerëzve të tjerë nuk kërkon? Ata miliona agjërues nuk jetojnë edhe ata me mjetet të cilat jeton dhe ai që friksohet se po i humb risku? Kështu që e shumë njerëz të cilët nuk agjerojnë duke u arsyetuar se jeta kërkon punë dhe lën agjerimin për arritjen e parave dhe të mirave materiale të kësaj bote, ata humbin një shans të madh për të përmirësuar shpirtin e tyre dhe në të shumtën e rasteve fitimi i atij muaj është shumë më i vogël se sa që kanë planifikuar. Pyetni ata që punuan vitin e kaluar gjatë Ramazanit dhe nuk agjeruan. A u bën milioner pse punuan atë muaj dhe nuk agjeruan? A mos dolën prej krizës financiare dhe i zgjodhën gjitha problemet e jetës? Jo, këta nuk e arrin asnjëherë në jetë, sepse çdo ditë ka sfida të veta. Andaj mos e braktis këtë shans jetësor për gjëra të cilat një ditë do të lihen në këtë botë. Ky njeri nuk mund të kuptoj thirjen hynore gjatë kohës së syfirit, ku me ardhjën e imsakut si kur ju jepët urdhër që tash të zbatojnë një urdhër të Zotit, për të nënshtruar Zotit dhe të luftojnë në rrugë të Allahut, kurse në mbrëmje, në kohën e ezanit të akshamit, si kur Zotit ju thot robërve të ti, tash hanin nga të mirat e mia, sepse ishit të dëgjueshëm dhe realizuat atë të cilën kërkova për jush. Agjërimi gjithashtu na i pastron zemrat dhe na bën më të devotshëm përmes përkujtimit të urisë dhe varfërisë.
Në vënë opozitën e atyre që çdo ditë kalojnë rreth nesh, shohin ushqimin në sofrat e të pasurve, por nuk arrijnë ta sigurojnë. Kështu, edhe agjerimi edukon shpirtin tonë se si është gjendja e varfërisë, si është të kesh barkun zbrazur dhe të shikosh ushqimin e të mos arrish ta konsumosh. Agjëruesi e sheh ushqimin në shtëpinë e vet, por nuk e konsumon sepse e ka të ndaluar në atë moment, derisa të vi iftari. Po ashtu, duke e pasur barkun bosh, e din vlerën e ushqimit dhe nuk e përbus atë, por e falenderon Allahun për mirësitë e panumërta, të cilat në të shumtën e rasteve i neglizhojmë dhe ja nashkalojmë. O besimtar i mirë, dije se agjërimi është portë për tek kënaqësia e Zotit, që nënkupton arritjen e xhenetit, sepse përmes agjërimit ke hapur një portë të xhenetit që Zoti e ka emërtuar Rejan, e cila do të thirrë emrin tënd në ditën e gjykimit, dhe do të lejoj të hysh atëherë kur nuk do t'i lejohet atij i cili nuk ka agjëruar. Paramendo veten atë ditë i ftuar nga dera e të veçantëve, kur të tjerët me lakmi dëshirojnë pozitën tënde. Në këtë botë, njerëzit krenohen nëse në një klub hyjnë përmes derës së VIP-ave, kurse të tjerët i lakmojnë. E në botën tjetër, ti do të jesh VIP kryesor, kur ata do të marrin rrugën për në xhehenem, e ti, i nderuar nga ana e Zotit, shkon në derën e të veçantëve dhe i fiton kënaqësitë e pafundme të xhenetit. Allahu Gjeleshanuhu na e ka bërë agjerimin edhe një betej për nga dhënimin ton bi epshet e përdiqme, bi egun dhe armikun e mbrenqëm, për të nga dhënjuer bi këto dopsit e njeriut dhe arritjen e vetë kontrolit, pavarësis shpirtrore dhe nënshtrimin ndaj ati i cili është meritor për çdo gjë. Gjithashtu, Zoti na e ka bërë të mundshme afrimin të ai për mes këti muaj, kur armiku jon është i penguar që të namashtroj me mashtrime të përdiqme, sepse shejtani gjatë këti muaj është i prangosur, e ne e kemi rastin që gjërsa ai është i burgosur, ne të fitojmë sa më shumë të mira dhe të largohemi nga sa më shumë vese të këqia dhe negative. Agjërimi gjithashtu na mëson për vetë kontrol dhe sensibilizim të ndjenjave dhe emocioneve, që mos lejojmë emocionet të dominojnë mbi logjikën dhe të menduarit, pasi njeriu, kur është nervos, nuk është vetvetja dhe mund të shprehë gjëra që nuk janë shprehi e tij. Por agjërimi na mëson në praktik se si të vendojmë në jetë durimin dhe ballafaqimin me problemet e jetës. E jo rastësisht pejgamberi sallallahu alejhi wasallam tha se agjërimi është gjysma e durimit. Transmeton Abu Hurajra radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë: "Agjërimi është gjysma e durimit." Këtë hadith shënon Ibn Majah në Sunan. Është pashtu mbrojtje nga vezveset dhe intrigat e shejtanit. Paramendonje agjërimin sikur një antivirus që duhet të përtrihet për çdo vit. Kështu edhe Ramazani vjen që t'ja ngushtojë rrugët një virusi siç është shejtani për ta mbrojtur atë nga dyshimet e tij. Për këtë edhe duhet ngushtuar rrugët e shejtanit me agjërim që të mos qarkullojë në mendjet tona dhe të na fusë në kurthet e tij. Një jetë i mirë, sepse nëse njeti nuk është në rregull, as adhurimi nuk është në rregull. Shumë njerëz, duke qenë të dyshimt në njetin e tyre, nuk arrin të vendosin agjërimin, nga frika e urisë, nga frika e dehidrimit, nga frika e varfërisë, apo largimit nga puna, nga frika se nuk do të mund të mësoj për provinë. Por të gjitha këto janë mashtrime të shejtanit për t'i larguar njerëzin nga ky adhurim suprem, i cili bëhet vetëm për Zotin dhe i cili është i pastër nga syfaqësia. Besimtari duhet të përpiqet sa më shumë në këtë muaj, nuk duhet të neglizhojë adhurimet, të kaloj kohën në gjëra të kota dhe në lojra, sepse nuk rriten nivelet dhe nuk i afrohemi Zotit me gjumë, por me adhurim dhe përkushtim. Por jo të gjithë njerëzit e kuptojnë fshehtësinë e agjërimit. Imam Ghazaliu thot, dije se ekzistojnë tri kategori të agjërimit. Agjërimi i masës, agjërimi të zgjedhurve dhe agjërimi i njerëzve të veçantë. Agjërimi i masës është agjërimi në të cilin agjëruesit përmbahen nga ushqimi, pija dhe akti intim. Agjërimi të zgjedhurve është agjërimi i atyre që përveç të përmendurave nga mëkatet ruajnë dëgjimin e tyre, shikimin dhe gjuhën, si dhe gjitha organet tjera. Kurse agjërimi të veçantëve është agjërimi atyre të cilat përpas këtyre që përmendëm, ata agjërojnë me zemër dhe mendime, të cilat tërsisht i përkushtohen Allahu Xheleshanuhu. Ky lloj agjërimi
Dar pritet po të mendohet çdo gjë tjetër ose diçka tjetër përpos Allahut dhe ahiretit. Zoti don që ne t'i afrohemi atij duke qenë të pastër nga mëkatet, e kjo arrihet përmes agjërimit i cili është filter efikas për të pastruar zemrën e besimtarit. Transmeton Ebu Hurejra radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Kushdo që agjeron Ramazanin me besim të sinqert dhe me shprejës se do t'i falet, do t'i falen gjitha mëkatet e kaluara. Këta ditë shënojnë Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. Muslimani e din se cak i ti është afrimi sa më shumë të Allahu. Çdo vepër e sheh si rrug e cila afron drejt këti synimi. Nuk lejon asgjë të bëhet penges drejt këti uthtimi, si dhe mundohet të mos rëshqas asesi prej kësaj rrugë. Për mes agjerimit do të arri të realizoj këtë qëlim, sepse agjerimi është falje mëkatesh në mes dy Ramazanëve, është shërim i shpirtit dhe trupit, është mbrojtje nga zjarri i xhehenemit dhe barazim me njerëzit e tjerë. Mos e braktis të mirën e këti muaj, duke e neglizhuar dhe duke menduar se ende ka kohë për ty, dhe se je i ri, por pendohet e Zoti dhe fillo agjerimin, sepse ke dëgjuar njerëzit duke thënë se sa shpejt erdhi Ramazani, ashtu i dëgjon ka fundi duke thënë se sa shpejt shkoj ki muaj. E Zoti na bëri të mundshme që të analizojmë dhe të kuptojmë se kështu shpejt shkon edhe jeta. E një dit dhe të thot njerëju sa shpejt shkoj jeta ime, por rëndësishme është se çfar përgatite për botën tjetër. Të ndëruar, sa musliman që vitin e kaluar ishin me ne në namaz të teravis dhe në iftare, por sot ata kanë kaluar në amshim dhe botën tjetër, sa prej këtyre të cilët e bisedonin ardhjen e këti muaj para disa kohësh, kurse sot ata nuk arritën të agjerojnë këtë muaj. Kështu që falenderoj Zotin që je në mesin e atyre cilve ju mundësua që të agjerojnë edhe këtë Ramazan dhe të jenë prej atyre që do të falen mëkatet. Sepse sot ke mundësi të realizosh ato të cilat nesër nuk do të kesh mundësi t'i bësh. Dije se gjëja më e mirë që përgatit për ty është pajisja që përgatit për botën tjetër, kurse ata që e ke harxhuar në këtë botë, ajo ngel këtu dhe ja shohin hajrin të tjerët. Siç edhe tha i dërguari Allahut sallallahu alejhi wasallam kur e pyeti Aishën radhiyallahu anha se çka ka mbetur prej mishit të kurbanit, ajo tha: "Ka ngelur një shpatull për ne." Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam tha: "Jo, përkundrazi, na ka ngelur e gjitha neve përpos kësaj shpatulle." Këta ditë e shënon Imam Tirmidhiu. Pra, në këtë mënyrë duhet parë gjërat, sa ato që kemi dhënë dhe kontribuar për Allah, na ka ngelur neve, kurse gjërat që i kemi në dorë janë gjërat që harxohen në këtë botë, kurse në botën tjetër nuk na vlen asgjë. Pra të punojmë që përmes këtij muaji të Ramazanit t'i afrohemi Zotit dhe mëshirës së Tij, të fitojmë faljen e Tij, të jetë mbrojtje ky agjerim nga dënimi i Tij dhe të jetë mënyrë e fitimit të xhenetit të Tij. Për fund ju ngelni përzemërsisht të përshëndetur me përshëndetin Islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.